Natën, mbas 12-ve. Qysh e bën këtë pjesën, le të themi, të ujitjes së dashurisë, përkushtimit ndaj Migenës, kur je i lirë, ose si e gjen momentin që Me ujit lule. Me ujit lule. Natën, mbas 12-ve. A veç natën mas 12? A, Natës që e po, ditën. qëto kam problem, që tash. Natën mas Jo, 12? jo, e ka orarin. Prej 12 deri në 2 është dashni edhe pjesa tjetër është punë ose gjë. E kem na kohën, e gjejmë kohën se na jena ton kohën bashkë. Apo kupton? Ndash ditën, ndash natën. Me Më ujit, rëndësi- me ujit Më lulen. rëndësi o me kuptu. apo del? Mjafton një puthje edhe e ujit lulen. Dashnia kallëzohet edhe qashtu. Dashnia s'kallëzohet. Dashnia nuk kallëzohet veç me sende materiale, me telefona, me iPhone-a, me tesha, me sende. Kur Edhe e me fjalë të puth, mirë. një fjalë të mirë, mja bo au lodhe zemër që ajo i mjafton. Respekti, Nëse po. është dashuri, nëse po folim për dashuri të pastër, sinqert, një fjalë e mirë e qetëson personin që i ki afër, i jep përkraje, e motivon, një fjalë e mirë. Tash ti nas po folim dashuri, mendaj gjithë ditën të bëhet dashuri.